Për ta ulën ballën ajo që ndodhi në kuvendin e Shqipërisë ditën e hënë nuk është diçka e rastësishme, por një strategji e kreu të opozitës Ali Berisha. Balla deklaroi në Klan News se ashtu si në 6 dhjetori në vitit 2022 kur Shqipëria mirëpriste samitin e udhëzve të Europës, Sali Berisha thriste protest dhe tani po tenton të dëmtoj imazhin e vendit kur ndodhet pranë antarësimit në Bashkimin Evropian. Nuk është e rastësishme që sa herë që Shqipëria është para një momenti historik në ato që është rrugtimi ynë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, Sali Berisha prodhon dhunë. Ne do të kemi konferencën e dytë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Cila është një moment historik, opozita ka vendosur që këtë moment historik ta dëmtoj. Sipas ballës, veprimet e Partisë Demokratike nuk kanë lidhje me vendimin për dënimin e Salianit. Këta, nëse mendojnë që përmes dhunës duan të imponojnë qasje të cilat nuk kanë lidhje me ne. Pra, këta kanë frikë nga drejtësia dhe i dhënë flakën parlamentit. Si drejtues politik i Partisë Socialiste për diasporën, Balla është prehur besim plot se procesi i votimit të shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit do të jetë i suksesshëm në zgjedhjet e vitit 2025.